Të nderuar qytetarë, mirëmëngjes. 3 prill 2016, në mes të Tiranës gjendet busti i Stalinit, persekutorit më të madh në botë. Duke qenë se të përndjekujt politik ende nuk janë integruar, duke qenë se të përndjekujt politik kanë 7200 varre të humbur honeve, duke qenë se qendrat e vujtjes dënimit, burgjet dhe kampet e internimit janë shkatëruar, duke qenë se dosjet e sigurimit shtetit ende nuk janë hapur, të përndjekujt politik kërkojnë hapjen e tyre dhe transparencë, si mundësi pajtimi për shqiptarët. Të përndjekujt politik ende nuk kanë fuqinë e tyre politike që të ndikojnë në integrimin e tyre apo të jenë përcaktues. Prandaj, nëpërmjet Stalinit i kërkojnë kryeministit Edi Rama të mbajnë premtimet me të përndjekujt. Të hap dosjet e spionëve të sigurimit shtetit, sepse ikone e krimit po na ngjall mak çdo ditë më shumë, dhe rreziku i kthimit pas drejt diktatorës është një mëkat i ri. Mungesa e transparencës është errësie, mungesa e transparencës është diferencim, mungesa e transparencës është pandeshmëri ligjore. Prandaj, nëpërmjet Stalinit, zoti Rama hap dosje, ba premtimet për të përndjekur.